Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Vajza Rodina Dembasaj ka festuar ditëlindjen e saj të 6. Prindërit e Viktorias u ndanë rreth 3 vite më parë dhe shumë shpejt aktora zbuloi lidhjen me ish politikanin Mark Frokun. Por në këtë ditëlindje babai Viktorias shpreh mallin për të bie në urimin e tij. Mishi dhe gjaku im, e dashura ime gëzuar ditëlindjen të dua pa mas. Më ka marrë malli shumë, shuan Aleksandr Varfaj. Me njëherë djeksit kanë dyshuar dhe dikush e pyet, të ka marrë malli, s'ke arritur ta shikosh gocën? Këtë koment Aleksit e partnerit e tij e re e kanë pëlqyer duke lënë të kuptohet se e pohojnë. Nga ana tjetër Marisa ka bërë gjithashtu një dedikim për vajzën e partnerit e saj duke shruar, gëzuar ditëlindjen dashuria jon, sa keq më vjen që me muaj po humbim kaq shumë kujtime. Më ka marrë malli të përqafoj, të duam, shkruan ajo. Duke qenë se të gjithë jetojnë në kryeqytet, si Rodina me familjen e Markut, ashtu dhe Aleksi me partnerin e tij, djeksit me të drejtë dyshojnë se ish bashorti Rodina Dembacet po ndalohet të takohet me vajzën e tij edhe në ditën e lindjes. Kjo nuk është hera parë që Marisa tregon një marrëdhënie të komplikuar me Rodinën. Madje më parë, ajo e ka akuzuar aktoren se po tenton të shkatërrojë marrëdhënien me Aleksin.